Prej vitës, disa shkolla të Dragashit janë binjakzuar me shkolla si motra të Kuksit, të cilat viteve të fundit kanë sjell edhe efekte pozitive. Shembulli më i mirë është binjakzimi i shkollës fillore e mesme Ulët Feta Sulejmani nga Dragashi me shkollën e mesme të bashkuar Qazim Shehu Shtiqan. Si rezultati i binjakzimit, shkolla e Dragashit me shkollën e Shtiqnit ka sjell bazë materiale e didaktike. Drejtori i shkollës Florim Qengaj tha se bashkëpunimet të tilla janë obliguese për secilin që ka përgjegjësinë institucionale. Shpreh kënaqësinë që gjendem këtu sot në mesin tuaj, ku ishte ftuar nga drejtoresha e shkollës, ne falenderoj shumë. Ishte edhe ministra u bësh përmendare teksteve shkollore, shon një buzëqeshje tek fëmijët, gjë e cila më jep shumë entuziazëm për të vazhduar me tutje. Shkolla Qazim Shehun ishte me të vërtetë një ndjenjë ndër shkollat më të mira të regionit ose tratit Kuksit, si thoni ju. Një drejtori shumë të zonja, kështu që ne përmes mjeteve të sociale tash, ku në fundin kemi komunikuar dhe ramë në bisedë që vim ne të vizitojmë, erdhëm këtu, u takuam me drejtorisha, me stafin e shkollës, ishte një pritje shumë mallore. Falenderojmë për pritjen e përgjithë që kanë bërë deri tash. Vazhduam pastaj të gjitha gjonat, këta ishin tek ne ishim tek ju, u ndan shumë të kënaqur, edhe mësues, edhe unë si drejtor, gjithë jemi ndar të kënaqur. Pastaj e pam të arsyeshme se me një vendim këshillit drejtues shkollës, ju sjellim sa mjete të cilat ishin të nevojshme për shkollën tuaj, kështu që urojmë t'i gëzojmë nxënësit dhe urojmë një vit të ri shkollor. Ndërsa drejtoresha e shkollës së Shtiqnit, Lindita Muqmata, tha se dëshirojmë që kjo urë bashkëpunimi të vazhdojë edhe në të ardhmen. Gjithë rastin të falenderoj drejtorin e shkollës Feta Sulejman nga Dragashi, që ne jemi të binjakzuar afro një vit. Sot kisha nderin ta kem këtu në mes, me që kishim edhe ministrën, që ishte nderin dhe për ne, që është marrë nga ministria dhe që vërja një nisë mere për shpërndarjen e teksteve falas. E falenderoj shumë drejtorin e Dragashit për ndihmën që na ka dhënë, si me bazë materiale, kancelari, fotokopje, kompjuter, banka, tavolina, shumë gjëra të tjera. Binjakzimin shpresoj që do e thellojmë akoma më tepër, sepse domethënë kemi arritur në produktivitet. Në mars së këtij viti është nënshkruar edhe një marrëveshje bashkëpunimi në fusha të ndryshme ndërmjet dy drejtorive të këtyre dy shkollave të binjakzuar një vit më parë. Ndryshe shkolla tjera nga Dragashi që janë binjakzuar me shkollat nga Kuksi janë edhe shkolla 28 nëntori nga Bresana dhe shkolla Sezai Suroi nga Bellobrati.